Drejtuesi i Departamentit të Mjedisit në Partinë Demokratike Jamar Burmaltezi denoncoi nivelin e lartë të ndotjes në Tiranë. Në një deklaratë për mediat, Maltezi tekse i referohet raportit të Numbeos, theksoi se Tirana, e cila është betonizuar nga Edi Rama dhe Erjon Veliaj, është kryeqyteti i fundit në Europë për cilësinë e jetës. Tirana penalizohet sidomos nga ndotja, e cila konsiderohet alarmante. Edi Rama vjedh qindra milion euro për plerat, por pastaj fut zjarrin. Nuk ka fare incinerator dhe shërbysit e qeverisë mahniten me vjedhjen intelektuale. Nëse cilësia jetës është e ullët, të larta janë çmimet e pronave. Tirana vlerësohet si e 13-a më e shtrenjta në raportin çmim të ardhura. Kujdesi shëndetësor është një tjetër tregues negativ për të cilin Tirana e shëndetësisë falas është gjithashtu e fundit në Evropë. Në Tiranë shpenzohen shumë kohë në trafik. Ajo që e hëtuq propagandën e Veliajt dhe Ramës për turizmin, pyet orbital, rilindjen urbane dhe prallat e tjera, është se Tirana renditet shumë më poshtë kryeqyteteve të rajonit për cilësinë e jetës. E fundit në Evropë. Maltezi akuzoi Ramën dhe Veliajin se gjatë këtyre viteve nuk kanë kryer investime të cilat të përmirësojnë jetën e qytetarëve. Në 33 vite, Edi Rama ka qenë 25 vite në pushtet, fillimisht si ministër, si kryetar bashkie dhe si kryeministër. Erjon Velie ka 11 vjet në pushtet si ministër dhe kryetar bashkie. Atëherë çka kanë bërë gjithë këto vite? A kanë bërë metron, tramvajin, sistemimin e ujrave të zeza dhe të bardha, ujin 24 orë, pastrimin e ajrit dhe të mjedisit, asnjërin prej këtyre. Mbi 100 milion dollar ishte ndihma japoneze për impiantin e trajtimit të ujrave të zeza të Tiranës. Impianti po ndryshket. Kanë kafshuar çdo lulishte dhe kanë ngritur qiell gërvishtës për interesat e tyre korruptive. Këto janë faktet. Jo ato që thot RTV-ja apo LALTV-t që nga mëngjesi deri në darkë. Jamar Burmaltezi deklaroi se këto fakte tregojnë se qytetarët shihen si të dorës së fundit nga dyshja Rama Veliaj.